është në varfëri. Patjetër. Ta mund t'i referohem një sekond vetëm, të lutem. Kërkoj ndjesë për ndryshim. Mund të rëse mos më erdhi në mendje tani ajo thënie e kryeministrit zotit Rama, i cili tha që ju keni iPhone, ç'a keni tani që s'keni buk tani kur keni iPhone. Në fakt kjo është diçka që iPhone-in internet. Tregon akoma më tepër nivelin e varfërisë, nuk tregon as pak faktin që këta njerëz kanë të hajnë blej dhe iPhone. Sepse iPhone-i mund ta blesh me pak lekë dhe ndërkohë s'ke buk të hash, edhe për shkak të varfërisë shpirtërore që është pasojë e asaj fizike. Unë refuzoj të merrem batuta bajate të kryeministrit, i cili në situata të caktuara për të dalë nga ato përdor argumente të dobta. Por që e vërteta është nëse del dhe takon njerëz, shkon në terren, një realitetin nga afër dhe jo nga xhamat e makinës të ekskortës tënde si kryeministër. Patjetër që realiteti është tjetër, edhe unë ftoj çdo zyrtar që ka dashamirësinë për të ndihmuar njerëzit, të shohë në sy realitetin edhe të shkojë të takojë njerëzit në shtëpitë e tyre, ashtu siç ne bëjmë çdo ditë. Gjendet do të